dhe hoxhën Shevçat Kasniqi duke argumentuar pro dhe kundër, a pranohet agjërimi nëse nuk falësh? Ne jemi për me nxit njerëzit me bo punë të mira. Me nxit njerëzit me bo punë të mira. Dhe këto debate në mesin e hoxhëllarëve nuk janë diçka shumë shqetësuese. Sepse janë diskutuar edhe më herë. Në fakt mua më duk shumë demokratike ajo mënyra e interpretimit. Mirë po. Unë jam shumë pro debatit. Po, na nuk mundemi çështjet e fesë këtë me i bën në mënyrë uniforme, veç për shembull me këtë veshje ose veç me atë mendim. Ka mendime ndryshme. Mirë po, ajo që është më e sigurt, çdo punë të mirë që bën besimtari musliman, nuk varet nga puna tjetër. Na nuk e kurzojmë punën tjetër. Na nuk e kurzojmë punën tjetër. Sikur një nxënës, për shembull, nuk i shkon gjuha shqipe. Këta ata që e duan gjuhën shqipe shumë thonë, kurse din gjuhën shqipe dhe anglisht, do të më gjit anglisht, nesh edhe arabisht edhe frëngjisht, jo edhe matematik. Ajo po unë edhe në medresën na kemi pas nxënës që shembull gjuhë shqipe ka pas 2, ama anglisht edhe arabisht e ka pas 5. Tash më thonë jo nuk pranohet se spedit gjuhën tënde, se denë vëllai s'po i shkon çka kam i bënë. Qartë. Edhe tash, a është më mirë me agjëruar dhe më fal ato as që diskutojmë? Kjo është pyetje super fantastike. Dëgjoj edhe të hoqë sot. Të thënë që 40 ditë para Ramazanit zbën me pi alkohol. Po në kompi amë jam të agjëru, amë numërohet. Me sa e dionë, është 40 ditë. Nuk e di, a talë kjo e ka posë për një me. Jo, besoj që po, besoj që së rizisht. Po, alkohori nuk shkun as 40, as 4, as 400, po të njëtën është ndaluar. Alkoholi është pijet alkoholike dhe narkotike jënë të ndaluara fetarisht. Dhe alkoholi është nëna e të gjitha të këqijave. Alkoholi është nëna të gjitha të këqijave. Është interesant nëse kom hapsir me shqaru vetëm shkot. Do të kundër argumentojmë pak këtu, se kam përshtypjen që Ramazani erdhi para ndalimit të alkoolit në histori, që shë kam lexuar. Dëgjom veç pak. Alkoolit arabisht i thuhet pijeve dese, arabisht i thuhet khamër. Khamër. Po, khamër me përkthyer. Për çka ardh harama? Po, po. Për aty dele. Po, ja ju helledhine amenu inne me lëkëmër, o ju që keni besuar, o është ndaluar juve pjetë desë, pjetë alkoholike. Se arabisht edhe kohulli, thuat alkoholit, amo khamër përmenet specifikisht. Pse me përkëthy shqip khamër i bjen diçka që të mbulon një perde. Bile, din kjo ftyres që qesin gratat e mbotën arabe, arabisht i thuat khimar. Okay. Khimar të mbulon ftyren. Okay. Edhe alkoholi të mbulon mendje. Alkoholi të mbulon mendjen. Zotit i ka dhonë ty mend, zotit i ka dhonë gjitha këto resurse, edhe ti më mbulu, pastaj nuk i shef gjanat. Kështu që është regull fetar, qka të de në shumic, është e ndaluar në pakic, se askush nuk fillon me pikit shishe. Njëtën ti me asë që e kom prek. Pa dhe me fillu, qësh kemi fillu? Kemi fillu pak me një gotë ndështa. Pastaj gotë e sjell gotën, e sjell shishen, edhe në fund e sjell edhe atë ato kofën e madhe të alkoholit, edhe prej pak shkon shumë. Kështu që alkoholi, na mund diskutojmë deri në mëngjes, është në tri periudha kohore i ndaluar. Fillimisht nuk është ndaluar, vetëm Allahu, sepse e kanë përdorë shumë njerëzit në atë kohë, jo vetëm arabët, po dhe të tjerët, edhe në kulturat e lashta të greket, apo të kinesët, apo egjiptian të vjetër, është përdorë alkoholi shumë, si kur qaj që është përdorë në Kosovë. A përmendet në Kur'an? Po, përmendet. Vera. Jo, përmendet, do me thonë, khamri alkoholi që është indaluar. Edhe përmendet... Me kam lizuar në gjuhën Shqipe, Kuranin e përkëtyr. Masi ta krymë emisionit të gjej, sinqeresh, kur fa përbimis. Sure El-Bekare. Ja, nuk kam sure El-Bekare. Thot që në parajs, në gjenet, do të pim nga verë nga që vjem nga lumejt. Po, është një lume venë. Po nuk ka vendese, edhe vena që po shitet në për tërë... Aty nuk e përshkrunosh, nuk thot asë që është vene kësaj firma, asë kësaj firma, vishë thot që du të pim verë. Dë gjëmë, Arben, Korani... Po e bëj pak avokatin e shejtanit. Jo, mëse bënd pak në tash në Ramazan. Së sash kësajde, mungon. A i madhi, jo, po, ata komandantat jenë të prangosën, ama këta ushtarët e vogët ka pak, Levizin ka pak, a vinë shkë.